Komisioni Qendror I Zgjedhjeve informon se procesi mbylljes së qendrave të votimit ka filluar. Ka filluar edhe dorëzimi I bazës materiale në KQZ, pra materialeve zgjedhore të ndryshe, kutive të votimit bashkë me materialet shoqëruese. Nga 118 qendra votimi, pranë KQZ-s kanë sjellë të dhëna të sakta 107 QV lidhur me pjesëmarrjen në votime, por edhe përfaqësimin gjinor, pra pjesëmarrjen e grave në votime. Në total pjesëmarrja Për ato qendra votimi të cilat neve na kanë përcjell informacion, ka qenë 53% e zgjedhësve në bashkinë e Dibrës kanë marrë pjesë në votime, nga të cilët pjesëmarrës e femra në votime kanë qenë 42%. Lidhur me informacionet të ndryshme të publikuara gjatë ditës së sotme, megjithse minimale dhe në thelb nuk e kanë cënuar as pak mbarvajtjen e procesit zgjedhor, Komisioni Qendror I Zgjedhjeve bën me dije se në asnjë nga 118 qendrat e votimit nuk ka munguar asnjë nga elementët që Kodi Zgjedhor parashikon si bazë materiale zgjedhore.